Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka qenë prezent në ndeshjen e Bundesligës mes Hoffenheimit dhe Heidenheimit, ku në fushë u paraqitën plot 5 futbollistë kosovar. Tek Hoffenheimi u aktivizua treshja e kombëtares Albian Hajdari, Leon Avdullau e Fisnik Aslani, i cili shënoi edhe gol, kurse për Heidenheimin luajtën 2 futbollistë të cilët po i ndjek Kosova, portieri Diante Ramaj dhe mesfushori ofensiv Arion Ibrahimović, i cili është në pronësi të Bayernit të Muniut. Dhe Gazeta Express nga burimet e saj të sigurta ka marrë vesh ekskluzivisht se kreu i FFK-s, i cili ishte i shoqëruar edhe nga kryetari i Dardanëve Lulzim Berisha, është takuar me dyshen Rama Ibrahimović, krahas treshjes Hajdari, Avdullau dhe Aslani. Dhe ky burimi ka thënë gazetës se takimi ka qenë pozitiv dhe shpresdhënës se të dy lojtarët mund të përfaqësojnë Kosovën në të ardhmen. Më vonë Ademi e bëri një postim në llogarinë e tij në rrjetet sociale, duke shprehur për kënaqësinë që i pa në fushë njëkohësisht në një ndeshje të Bundesligës plot 5 futbollistë nga Kosova, ndërkohë që tha se shpreson që t'i shohë edhe Ramajn dhe Ibrahimovićin në fanellën dardane. Gjithashtu merret vesh se Ibrahimović është më afër kombëtares së Kosovës se sa portieri Ramaj, i cili ndërkohë po e pret edhe kombëtaren e Gjermanisë për një ftesë të mundshme. E teksa Kosova kërkon talente në të gjithë Europën që të veshin fanellën e kombëtares në të ardhmen, duket se Arion Ibrahimović do ta vesh atë shumë shpejt, madje që në ndeshjet e ardhshme kualifikuese për Kupën e Botës kundër Slovenisë dhe Zvicrës. Ibrahimović aktualisht luan për Heidenheimin, ku dje u takua me presidentin e Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi. Kështu raportojnë edhe mediat bosnjake për këtë takim. Presidenti i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, foli me Arion Ibrahimovićin. Talenti i Bayernit i uazuar në Heidenheim është shumë afër fanellës së ekipit kombëtar të Kosovës, thot Ylber Kelmendi. Nuk ka dyshim se Arioni mesfushor tashmë do të ishte një përforcim i madh për ekipin kombëtar të Kosovës, i cili ka sjellë talente të shumta në flamurin e saj dhe ka një ekip kombëtar vërtet të respektueshëm, shkruan media bosnjake Sport. Portieri Borussia Dortmundit Diante Ramaj, i cili është gjithashtu i uazuar në Heidenheim, por që flitet se nuk dëshiron të luajë për ekipin kombëtar. Agim Ademi po shkon për gjithçka ose asgjë në rastin e Arion Ibrahimović dhe Diante Ramaj. Shefi i futbollit të Kosovës me sa duket ka arritur ta bindë Ibrahimovićin që të luajë për fanellën e vendit nga Vjen dhe do të shohim nëse kjo do të ndodhë edhe me portierin 24 vjeçar, shkruan më tej media bosnjake.